E drejta e pronës së trashëguar konform detyrimeve kushtetuese mbetet një problem i trashëguar në vite në vendin tonë. Përgjithëse në çdo rast është zyra e regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Për të ndërtuar një panoramë të plotë të punës së bërë pranë këtij institucioni për gjatë vitit që lan pas, ne ju drejtuam zëvendës regjistruesit Leonard Skadrimi, i cili konfirmoi që për te problematikave çdo qytetar që ka aplikuar ka marrë një përgjigje qoftë edhe negative. Ndërkohë, numri i dosjeve të marra në shqyrtim gjatë 2018-s është mbi 26.000. Viti 2018 ka sjellë një numër të madh aplikimesh të kryera dhe praktika është të përfunduara. Numërojmë për vitin 2018 nga janari deri në dhjetor një shifër prej 26.680 aplikime të bëra nga qytetarët e Durrësit dhe një shifër po ashtu mjaft të konsiderueshme. Aplikim, pra praktika është të përfunduara, pra ku është dhënë përgjigje në nivelet 100%. Pra, të gjithë qytetarët që kanë aplikuar për vitin 2018, për gjitha problematikat që ata kanë pasur lidhur me pronën e tyre, kanë marrë zgjidhje, qoftë dhe negative, por i është dhënë një përgjigje me shkrim, gjë që ka çuar dhe në zgjidhjen e problemeve dhe në zyrat e tjera, siç është zyra e Luiznit apo zyra e kadastrës në bashki. Njëherësh, Zoti Kadrimi sqaron për mikrofonin e Radio Televizionit Adrianet risit dhe përparësit e vitit 2019. Në bazë të urdit nr. 1727, për ofrimin e 9 shërbimeve të shpeta pranë 12 zyrave të regjistrimit të pasurive të paluajtshme, të ndjerë nga krye regjistrusi, pra drejtori i përgjithshëm i zyrave zyrës qendrore. Dhe unë jam taktuar si personi përgjegjës për ofrimin e këtyre 9 shërbimeve që kanë të bëjnë me regjistrimin e kontratave të shitjes, regjistrimin e kontratave të durimit, regjistrimin e deklaratës të heqjes dorë nga pronësia, kopje të kartelës të hartës kadastrale, kopje të kartelës së pasurisë, regjistrim të kontratave të hipotekave për kredi me vlera të ndryshme deri në 10 milion lekë të reja, regjistrim për fshirjen e kontratave të tjera të hipotekës. Për gjitha këto 9 shërbime, ne kemi marrë një urdhër për të bërë një sportel të dedikuar këtyre 9 shërbime për gjithë qytetarët që të kenë një aplikim të shpejt dhe marrin e kartelës apo rastin konkret të shërbimi brënda 28 orë. Fast track ose shërbimi shpejt do të mundsoj që qytetarët dhe bizneset të përfitojnë brënda 28 orëve nga momenti aplikimit një list me 9 shërbime për të cilat më parë nevojiteshin deri në 15 ditë pune. Qytetarët nuk do tjetë më e nevojshme të qëndrojnë në rallë për orë e orë të tëra, një shërbimi cili më parë merej për 10 dhe në 15 ditë, tashmë mund të merret brenda 48 orëve për gjitha këto 9 shërbime, të cilat kanë një sportel të dedikuar enkat vetëm për këto shërbime. Zyra e regjistrimit të pasurive të paluajtshme Durrës ose hipoteka siç njihet nga të gjithë, do të vijojë të jetë në shërbim të qytetarëve nga dita e hënë deri në të shtunën.